Mirëmëngjes edhe një herë jemi në ABC në mëngjesit në këtë të hënë datës 14 nëntor dhe tashmë në studio kam mbritur Entela Kasi. Mirëmëngjes e dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Enkel, mirëmëngjes. Shumë urime për rikthimin. Faleminderit sepse është një rikthimi i përbashkët. Patjetër që është një rikthim i përbashkët. Domthonë nuk e di, këto vitet e fundit kemi eksperjenca të përbashkëta për sa i përket librave. Por ajo që më ka bërë përshtypje është që ky është një libër rënjësh, një libër ku njeriu nuk tregon vetëm rënjët e veta, por mbi të gjitha mundohet të caktoj, në qoftë se mund ta përdor këtë shprehje, se mund të jetë shumë nacionaliste, copat e tokës vetë të shenjtë. Dhe ti i ke fillimisht në Prizren, i ke në Tiranë, i ke në Jeruzalem. Është duke sikur është një lloj triniteti që ti ke bërë në këtë libër. Kam dashur në fakt të shkruaj një roman, të bëj fiction, letërsi për histori identitare dhe histori jo thjesht personale. Është një roman ku jam shkëputur të rësisht nga Entela, nga individi. Sepse ende nuk është shkruar për një të vërtetë jashtëzakonshme në letërsi që është shpëtimi e hebrejve nga shqiptarët e Kosovës, po edhe nga shqiptarët e Shqipërisë në Ballkan. Një ngjarje shumë e rrallë kjo në historinë botërore. Është personazhi kryesor i librit është një fotografe, po, artiste. Domethënë që nuk bën vetëm fotografi, bën dhe instalacione, pra është një artiste e kompletuar, e cila është shumë e suksesshme, njihet në gjithë botën dhe jeton duke shkuar nga ekspozita në ekspozitë, hap ekspozitat e saj. Por është një artiste e portretit, një artiste e ndjenjes, po themi, e botës brendshme. Dhe ajo do hap një ekspozitë në Prizren. Dhe merr vesh që një nga njerëzit e saj më të dashur, më të afërt në sensin intelektual të fjalës, vret veten, që është edhe ky një artist. Këtu nis libri. Dhe kur e lexon librin, thua, oh, ku do me dal kjo? Ku po shkoj? Pastaj libri shkruhet në disa shtresa. Në të tashmen, në të djeshmen, po çuditërisht edhe në të ardhmen. Domethënë janë të treja në një libër dhe shumë të shkrira me njëra tjetrën. Më pëlqen shumë kjo në pikpamjen e stilit e gjithë kjo që ka ndodhur. Për të kthyer veten tek letërsia, tek momenti i shkrimit. Çdo autor ose shkrimtar e mendon vetë anën kompozicionale, mënyrën se si do ta ndërtoj romanin. Por kur ne flasim për histori, ne kemi të vështirë që historinë ta kthejmë në letërsi. Por fakt është që sytë tanë, në epokën që ne kemi jetuar, kanë parë, kanë qënë dëshmimtarë të ngjarjeve shumë të rënditëse të shoqërisë njerëzore. Si në Ballkan, ashtu edhe për te, në botë. Nëse ngjarjet vendose në një qytet si Prizreni, që është sa antik, aq edhe autentik, do të thotë që flitet në të tashmen për rrezikimin e një vendi të caktuar, e një etnie. Sepse në romanin tim, tek rikthimi, heronjtë kthehen të akuzuar ose viktimat akuzohen. Dhe ju e keni vënë re me vëmendje, besoj, se si Med R ose njeriu i medjave vetvritet, dyshohet për një vetvrasje. Askush nuk e pranon atë vetvrasje nga fillimi në fund, por është një udhëtim tepër i mundimshëm i një njeriu intelektual, jo një personazhi të caktuar, i një individi të caktuar, po një shoqërie të caktuar të mendimit të thellë që nuk gjen dot zgjidhje, vendoset përballë dilemës së ekzistencës, jo thjesht personale, po të rësore të etnisë që i përket. Në të gjithë këtë histori, në këtë lloj letërsie, unë jam përpjekur të prek disa tema dhe tabu, të cilat ende nuk janë, le të themi, nuk janë trajtuar në libra, në roman.
ndoshta për t'i lënë kohëve që jetojmë, atë çka vjen nga luftrat, nga rënjet në errësirë të shoqërisë. Cila është tabuja që ti prek atje? Shiko, traumat që trashëgohen nga luftrat, nga dhuna, mos përballja me të vërtetat, mos artikulimi së vërtetës, gjenocidi, nuk, bota e sotme nuk e ka pranuar akoma që ne kemi pas gjenocid në Bosnjë, në Ballkan. Bota e sotme e qytetëruar nuk e ka pranuar akoma që në Kosovë nuk janë kryer thjesht krime lufte. Është pothuajse një gjenocid i për masave të tmerrshme. Është gati e njëjtë me gjenocidin e ebrejve, pra me Holokaustin. Në një moment historik, shqiptarët në kohën e luftës Kosovës u quajtën refugjat brenda teut të tyre në Kukës, në atë qytet aq të vogël që i mikpriti. Dhe aty nuk po mikpriteshin të huaj, pra po priteshin njerëzit e së njëjtës etni. Në gjithë këtë Ballkan të tronditur me ngjarje tepër të rënda, sepse ne trashëgojmë kujtes, çdo qenie humane, kudo që ta vendosësh, mund ta vendosësh në Afganistanin e rrëzuar, në Afganistanin që sot i ka humbur të gjitha, mund ta vendosësh në Ukrainë, mund ta vendosësh në gjithkund, mund ta vendosësh në të shkuarën e Kosovës, mund ta vendosësh një të ardhme të papërcaktuar. Ajo qenie traumatizuar njerëzore është gjithmonë Më ti thua që e trashëgohet. Pahisur me kujtesë dhe me traumë e cila është pothuajse e pamundur të kurohet, shërohet, trajtohet në një të ardhme më të mirë. Këto si trauma quat, nuk janë kapërcyer. Si quhet në hebraisht festa e dritës? Hanuka. Hanuka. Festa e dritës Hanuka. Dhe është pikërisht ti përqendrohesh shumë tek, sidomos në fund të librit, ti e gjen shpresën pikërisht tek drita, domethënë. Drita si element nuk është thjesht një çështje ose ritual hebraik. Drita si element është iluminim, është dije, është fuqi, është e përhershme. Është e kundërta e errësirës, drita gjithmonë ekziston. Ky lloj përqendrimi tek fuqia e dritës, te Hanuka ose te Menora, është ai momenti që njeriu pavarësisht identitetit në të cilin beson, diku në një fuqi supreme, kthehet dhe dëshiron të jetë në paqe me veten dhe botën, edhe në momentin më të vështirë, domethënë të asaj me çka mund ta ketë përballur jeta. Këta njerëz që përballen me fatin e tyre tragjik, kushdo qofshin ata, kanë vetëm një gjë të përbashkët, mundimin, stërmundimin për të ekzistuar, për të mbijetuar edhe për ta trashëguar jetën. Dhe një luftë të vazhdueshme me vetveten dhe botën, që përse në kohë të ndryshme, historitë përsëriten dhe rikthehen në një të tashme ende të tronditur. Ti, në qofse ta kishe shkruar këtë libër, pa përfshirjen e pandemisë, nuk do të kishte prish në i punë. Do më nuk është se pandemia është e nevojshme në futjen e kësaj. Gjithë ti e ke përdorë pandeminë dhe e ke përdorë mjeshtrisht, sepse ke dashë me dhënë izolimin, ke dashë me dhënë totalitarizmin që mund të lindë në mënyrë të beft, edhe kur ty s'ta pret mendja, kur ti mendon që je në sisteme të demokratike. Ne jetuam pandemin, udhtimi i fundit para pandemisë ka qenë në Jerusalem. Kështu ka qenë. Dhe jam kthyer nga Stambolli tash. Ne e jetuam të gjithë izolimin. Humbëm në atë izolim dhe unë akoma perceptoj një kërcënim të lirisë dhe të vlerave të dinjitetit njerëzor në shoqërinë botërore, jo thjesht shqiptare,
jo, thjesht balkanike. Sepse vetëm mbrëm Bon lexoi për lajmet e shpërtimeve terroriste në Stamboll. Çka do të thotë? Dy javë të kaluara un kam qenë atje në atë rrugë. Është e pamundur, shkosh Stamboll, mos shkosh atje, është e pamundur. Për të mbledhur me miq për letërsin, për artin, për përkthimin. Dhe ti në një moment të caktuar mund të kesh qenë atje dhe nuk je më. Kushdo qofsh ti vendas apo i huaj apo turist. Pra kaq shumë rrezikohet shoqëria njerëzore nga ana me keqe e vetes të vet, sa gjithçka të duket sikur e ka humbur ekuilibrin, e ka humbur balancën. Dhe të duket sikur edhe në të sotmen ne ende nuk e kuptojmë vlerën e humanitetit e jetës, asaj çka është krijuar në mënyrë të mbinatyrshme, të përcaktuar. Dhe këtë lloj jete, qenjet njerëzore, në kuptimin e errësirës të vetë mendimit, kanë fuqinë, guximin, ta trondisin dhe ta rikthejnë në sheshet, në arenat botërore, jo thjesht ballkanike, sepse ne nuk... Unë mendoj që ne kemi humbur sigurinë, unë kam dashur ta shkruaj këtë roman, jo thjesht si çfarë ndodhi me hebrejt, në shpëtimin e tyre prej shqiptarve gjatë holokaustit. Por, si mund të rikthehen, dhe si po rikthehen, histori te për të rënda, të një shekullit të kaluar, në të përdit shmenton duke par ngjarje të rëndit se ku ne jemi, jo vetëm pjesë e tyre, dëshmimtar të tyre. Ndaj personazhi im, Hana K, është një fotografe, lufte dhe ekspozitat e saj janë gjithmonë luftrat, luftrat që ne trashëgojmë. Në rastin konkret është Ballkanika, për gjithçka që ka ndodhur në Ballkan për shumë vjet. Megjithëse Hana K është një fotografe e luftës, një fotografe e cila ka parë gjithë tmerret e kësaj bote, është njëri shumë i brisht, jashtëzakonisht i brisht. Emocionalisht është i brisht. Më duket sikur aty ku qëndron e fort, aty është edhe e dobta. Është si në mjekësi, si në kirurgji. Është e njëjta gjë. Ne jemi përballë një kirurgu të shkëlqyer i cili punon ftohtësisht për të shpëtuar jetën tënde, por në të brendshmen e tij është gjithmonë ajo prishësia dhe njerëzoria dhe unë këto i kam në kujtesën time personale edhe nga gjëra, ngjarje të tjera të jetës. Brishtësia ose kjo ndjeshmëria nuk lidhet me dobësin, po lidhet me thellësinë tënde humane përballë asaj që ti she. Dhe nëse ti nuk ke artikuluar dhe nuk e ke ndjerë dhimbjen e tjetrit. Entela, është romani i rikthimit shumë i bukur. Por, në dy libret e ty të fundit, ti bëton me Shpin Bozuku në Prishtinë. Ndoshta, mos e vetmi e ndër të paktat që zgjedh të jetosh në Tiranë, po të bëtosh në Prishtinë. Nuk e shoh të ndarë në kufi etnisë shqiptare. Këtë nuk e shoh asun, po unë bëtoj në Tiranë, nuk bëtoj në Prishtinë. Në kuptimin e mirë të fjalës, unë kam zgjedhur të jem të shtëpia Bozuku, për shkak të, nuk e di, për shkak ndoshta edhe të qasjes time shpirtërore me Prishtinën. Lidhjes edhe më të fort. Kjo është arsyeja bazike. Ndërsa arsyeja dytë është që ata janë përkushtuar çdo punës time letrare në një mënyrë që krijohet një kimi e brendshme midis dhe shumë e rëndësishme midis botuesve, botuesit edhe autorit. Libri do jetë Anim Panajira, po jo, te stenda e Buzuku do jetë edhe libri i rikthimit. Por nuk e di, është e shpërndarë për librarit e Tiranës, të Shqipërisë, po themi? Besoj që po. Beson që po. Besoj që po. Tani, të shes pak mëndun, sepse ti më the që kjo do jetë intervista e vetme që unë do japë për rikthimin. Po, kjo është intervista e vetme dhe fundit që unë do japë për intervista tjera. Shiko, me të drejtë. Por unë kam një parim timin të cilit nuk i shmange mas njerë.
Kur e përfundoj dhe e krye një libër, ka shkuar tek botuesi, dua ta ndaj në një studio televizive me, konkretisht me, më lejo të them ty, me Enkel Demin. Po, me mua, dëmë thoshtë. Po. Dhe nuk jam njeri ekraneve publicitetit, jam njeri eshtjes. Në kuptimin që puna ime mbaron momentin që kam përfunduar veprën, ose librin. Atëre, unë përthe vetëm ka i ke përfunduar veprën dhe një libër shumë bukur. Ka pas falin të lexoj shumë për para botimit, por shia që më ka lënë është e jashtë zakonshme. Turoj vetëm suksese, jo vetëm në jetën tënde si shkrimtare, por sot, dhe këtë nuk e themi, por ne të dy e dim, edhe në jetën tënde familjare dhe private, se të një gëzim të madhë. Atëre, ne këtu po e mbyllim pjesën e parë të emisionit, pas pak vjen Elbani. Bashkë, miru pashë.